Flet stresi për herë të parë, por mbrëmja e kaluar nuk ka qenë aq e mirë për stresin. Reperiu desh të performonte në një nga lokalet e natës në Vlorë, mirëpo aksioni policisë për zhurmë bëri që performanca e tij të mbyllej më herët. Kjo solli edhe revoltën e tij, e cila në rrjetet sociale ka hedhur të gjithë vrerin ndaj policisë dhe ndaj shtetit. Përmes një Insta story ai drejtohet shtetit duke pyetur se si do të mbahet turizmi në vendin tonë nëse muzika mbyllet që në orën 23. Moteja I shton se mbrëmjen e kaluar, ku ka patur më shumë se 2000 turista u kthyen të dëshpëruar pas mbylljes së muzikës. Imagjino se në Ibiza, po lo të themi që në Sardenia të mbyllet muzika në orën 23, kur ato mira turist nuk do të vinin vitin tjetër? Si do ta mbani turizmin, të paktën mbi 2000 turista sot u kthyen të dëshpëruar, në fakt se ju jeni problemi? Kur thot populli këtë gjë, atëherë çfarë mund të presësh nga kjo qeveri e ndyrë?